Dursi vuan ende problemin me plerat që janë në anë të rrugve, apo të hedhura në kanale. Edhe pse paguen miliona euro që këto mbeturina të dërgojnë në inceneratorin e Tiranës, sërish qyteti bregdetar vuan nga aroma e keqe e plerave. Banorët në zonën e Ishkëndetës shprehen se qëndrimi në banesa është bërë i padurueshëm për shkak të aromës që vjen nga mbetjet dhe ujrat e zeza. Sys në shtetësin, mjatë në shtetësin, po qërë bëjmë? Po sys e ndëjmë. Me e tërë unë kosh, dy vend, dy vend, dy kanal, dy tu, pislejko, këne ata. Se s'hapet as një derë, nuk hapet as një derë, nuk përgjigjet as kush. Me shku ku me shku, për çfarë dëlloj problemi që t'kesh, në as një derë nuk hapet. Banorët shprehen se edhe pse janë ankuar, dyert e pushtetit vendor mbeten të mbyllura për ta, madje shtojnë se drejtuesit e bashkisë kujtohen për ta vetëm në kohën e fushatës. Banorët e zonës e shikojnë vetë, edhe këtë kanalin e ka marrë kompletin. Po sa duhet? Ata vendo vetëm për fushata vin këtu. Po ka fushat, vin, kërkojnë votat edhe hikin e shtojnë.